me regji, qoftë edhe indirekte, pa dashje, të parashikuara edhe më parë të spakut, për 2025, në vetvete, qoftë edhe teorikisht nga pikpamja politike, çfar mund të sjell, dhe me thonë, ose çfar vjen pas kësaj, me çfar mund të tregoj historia e Shqipërisë, apo ku diun e vëndeve të tjera, kur kemi shtrëmbërimet të tila? E para është për të para do, a do kryohet apo jo. Ju keni iden të me sondajet, por me gjithë të kemi parësysh që jemi akoma herët. Pa tjetë. Dhe fotot që bëjmë për me sondajeve, si bjeta shi, të mënë 7 muaj para zgjedhje dhe sa jemi afërsisht. Jo, nuk e parashikojmë do të që tani. Është pak e vështirë. Aq më tepër që Shqipëria ka një skemë politike relativisht të lëvizshme. Janë disa variabla, disa faktorë që i stabilizojnë gjërat, por i stabilizojnë në kuptimin e amortizimit lëvizjeve të mëdha. Çfarë? Ne flasim në rastin e Partisë Lirisë, LSI-s, në rastin e impaktit që do ketë, po edhe në rastin e PD-s, po doni. Do jetë. Po edhe në rastin e Partisë Socialiste me gjithë çështjet të dënimit ministrave, deputetëve, kryebashkiakëve dhe tjerë. Çështja është që ka një logjik elektorale dhe ka një logjik pastaj politologjike, studiosh televizive etj. Domethënë, shpesh kam përshtypjen që ne nisemi duke analizuar, kur i analizojmë gjërat, përpiqemi që ose e projektojmë mendjen tonë tek votuesi i thjeshtë, i cili ka një mendje në fakt goxha surprizuese në gjithë ditët e fundit. Po e parashikon çfarë pozitash mund të jetë ai tani? Edhe në 6 muajt në vazhdim? Po ja u them, çfarë pozitash është një person? Fare programe, fare çështje që kanë të bëjnë me. Po pikërisht, këtë gjë e kemi parë që s'kan lidhje me programe gjëra të tjera. Çfarë pozitash është një person i cili ka marrë një vend pune sepse është angazhuar në përfushatën e Partisë Socialiste këtu aty e të është përblyer me një vend pune, më saktë me një rrog, domethënë, në raport me gjitha këto. Ai ndryshon gjë aty se doli skandali për këtë deputet, për këtë ose atë, domethënë, a nuk i ndryshon absolutisht asgjë që vota aty. Dhe problemi është që këto nuk janë përmasa, domethënë, dukurit tilla nuk janë në përmasa të vogla, janë zakonisht fryra në rastin e Shqipërisë. Domethënë, logjika klienteliste bën kërdin. Dhe ajo e ndikon njerëzakonisht fort nivelin pragmatist të njerëzve. Deri ku? Sa mund të zmadhohet ky mali? Sot Shqipëria ka 185.183.000 duket në administratë publike. Do duhet kishte me ca llogari thjeshta proporcionale në krahasim me vende si Slovenia, Kroacia etj. Etj. Ndoshta diku ke, ai po tregohemi bujar edhe të majtë edhe socialist, domethënë 80.000 ndoshta. Nuk ketë pak një 100.000 veta sot në Shqipëri, cilët paguen, jo për të bërë punën, po paguen thjesht sepse duen aty, sepse duen vendet e punës e tjere tjere. Ja ku kemi një përmas, ta shi logarisni që, adi po i heqë pjesën tjetër, pavarësisht se presioni për votën është ndjeshëm ke se cili për këtyre njerëzve. Logaritës kërë se cilit ketë 3, 4, 5, e tjere tjere. Këtë emisioni i kaluam që ishim ne, pamat e formularin e Partisë Socialiste, që shumë e organizuar se, jo shumë e organizuar se opozita, opozita se çfarë organizuar raport me diasporën, se cili duhet identifikonte 4-5 vetën diasporë, tjerë, dhe më është shumë e përparuar raport me këtë gjë. Gjitha këto janë gjëra që ndikojnë, dhe të gjitha njerëz nuk funksionojnë me logjikën tonë, ose të në i lloj logjike teorike, kjo jona së është teorike, po jashtova tjetër, me logjikën tipit që këta njerëz u skandalizuan nga sandalet që po shohin. Qofse ka njerëz shqiptarët në përgjithësi do ishin skandalizuar, do ishin aq puritan sa që dim ne, nuk do kishim të lloj situatës, do kishim arrit deri këtu ke kjo pikë. Do ta bënin vetë procesin, jo ke supermajoranca. Nuk do zgjidhnin njerëz përfshirë në korrupsion apo të inkriminuar. Jo ke supermajoranca, po as ke majoranca. Është tezë shumë e rëndësishme kjo, po e justifikuan pak elektoratin me profesor Fugën pjesë të parë. Jo, po kam një vetëm argumenta, kam një kundërshtitje kjo. Kjo dëmton shtresën gri, kjo dëmton atë që është i mërzitur me këtë qeveri, atë që logjikon. Dhe thot, po prit se ku do shkojmë te kartat e kreditit të Monikës, këtu është loja. Po shtresa gri e lëvizshme i di këto gjëra, nuk do të i merr vesh sot, ëh. Dakor, jo, është ndryshe. Për gjitha gjërat. Është ndryshe një parti pa kokë. Një parti, domethënë, është në fundin e vet. Po thuar Arion tek shtresa gri, ata që janë pak kënaqur me qeverinë, po duan një adresë. Jam dakord me Ermalin deri në një pikë dhe e mbështes. Dgjoj, momenti që unë them të gjë, them e kjo gjë ka brenda edhe pak kënaqësinë time si qytetar i thjeshtë, jo si analizues.
Për ata që mendoje që e kishin përgjegjësinë atë moment, dhe është një shembull i vogël. Kemi rastin në rastin e gjithë Shqipërisë. Kemi rastin e 21 janarit pas. Kemi, po 21 janar. Edhe gjithë situatën e 21 janarit. Dolën atëre historitë. Fituan Bashkinë e Tiranës me njërë mbas 21 janar. 3 muaj më mbrapa. Dolën historitë e Metës me bllogjet, me videot e gjërave, në fakt. Ai është momenti ku LSI-ja ka marrë më tepër vota. Qartazi. Domethënë tani, ç'a ndodh? Kjo është sa për atë pjesën aty. E dyta, unë mendoj që duhet shmangim atë kurthin që ti mendojmë ndoshta gjërat si bardezi. Për shumë, mund mos i mendojmë gjërat në një situatë, Rama e kontrolon këtë gjë, dhe më spakun e tjerë tjerë, ashtu si që mund mos jetë edhe 100% e vërteta e pjesa tjetër që nuk e kontrolon fare dhe spaku është duke i bërë. No. Sepse, nuk ka vetëm një vektor ose një forcë që vepron gjithë të lloj ekuacioni. Ke ndërkombëtarët, ke... Pse jo, mund të kesh edhe një grup prokurorësh të vetëdijshëm, të ndërgjegjshëm që duan të bëjnë realisht punën e tyre etj etj. Patjetër që gjëja që ne e dim për këtë jemi të gjithë tu dakord, besoj skasi, jo vetëm ne, po rrezik edhe jashtë, është e sigurt që politika dhe sidomos mazhoranca do bëjë gjitha përpjekjet e veta për ta kontrolluar këtë gjë. Për mua po, shumë duket e vështirë që tjetër ka mbështetje për punën e institucionit. Kush? Publiku ka mbështetje për punën e institucionit. Publiku këtë shpreson, publiku këtë shpreson. Publiku këtë shpreson, do mendoj që mbështetja është emocion. Në fund mënyrë edhe vetë socialistët e shpreson. Emocion. Por besueshmëri. Besueshmëri. Besueshmëri është relative se edhe në 2014 Ministria e Brendshme Sajmir Tahirit dilte më besueshme se sa komunitetet fetare. Besueshmëri. Flasim për besueshmëri, ta mbaroi Ermali dhe pastaj. Domethënë, janë dy tre elemente për shkakun që mua më tregojnë. Mendoj unë që më tregojnë, në? Që ka një lloj gjëje që e shqetëson, ka një marsh pavarësie, ka një autorizëm, le të themi, nga ana e spakut, që tregohet përmes 2-3 elementeve. Dhe çfarë? Për shembull, nëse spaku do të ishte i gjithë në dorën e Ramës, për çfarë duhet një komision si komisioni Xhafa për ta kontrollu? E para. E dyta, pse duhet bëja ajo amnistia? Që ishte turp më tepër tur për opozitën se për qeverinë, dim se çfarë donte dhe çfarë mendonte. Sido Rama, Berishën dhe Metën aktiv në politikë për zgjedhjet. Një sekond, vim edhe aty po doni. E treta, me çfarë ta shpjegosh gjithatë të frikën që ka kap klanin Velia dhe rrotull Velia tashi në këtë moment ose faktin që Rama praktikisht është duke përpjekur ta shmang, ta izolojë, ta parandalojë, duke i reduktuar edhe pushtetin në fakt në rastin e Tiranës kur u nda organizimi fushatës e tjere tjere. Do më thënë, të gjitha këto gjëra tregojnë që situata eventualisht nuk është aq bardezi sa duhet. Është e qartë që politika dhe sidomos shumica do të lëvizë gjithë gurt e mundshëm që të mund ta kufizoj spakun, që të mund ta kontrolloj spakun, por mund ta mendojmë shumë mirë dhe skenarin ku nuk ja arrin dhe nuk ja del ta bëj këtë gjë 100%. Ose do për shkak të mbështetjes madhe që spaku ka, do ta atashohet me këtë sukses dhe ta kthej atë në kapital politik. E kemi parë që Rama her pasere thotë kurë kanë bërë reformën në drejtësi. Ajo është autogol politik sepse atë e shtet vetëm për propagandë. Është suksesi i me tjerë tjerë. Mbështetjes një gjë që të jetoj ty. Për definicion drejtësia merret me qeverinë dhe ka rëzuar qeverinë. Për të bërë Shqipërinë Europiane për 2030. Pyetja që shtrohet Mali janë pyetje që ende prej shumë kohësh, por Ermal, mos merr premisën e gabuar, për mua e gabuar që spaku kontrollohet nga Rama. Jo, unë i hapa të dyja si mundësi, ëh. Jo, hiqa. I hapa të dyja si mundësi. Hiqa se më afër të vërtetës. Hiqa atë. Prandaj them, loja shumë perfide, domethënë loja. Kjo që po ndodh fatkeqësisht nuk është lojë, fatkeqësisht është realitet, është shumë e rëndë dhe pasojat janë katastrofike të pakthyeshme. Të përmendesh. Vetëm mbarova. Ja, ta mbaroi Arioni, do të jap një fjalë pastaj do duhet shkojmë publicitet. Dakor, sepse rëndësi ka për pushtetin, për Ramën, për vazhdimin e tij në qeveri që vetëm ai mos preket. Nga duhet ta marrë këtë garanci? Bijem dakord, jo. Nga duhet ta marrë këtë garanci? Rëndësi ka për atë, pastaj ai do organizohet